dhe ju thoni në të kundër që është një katastrofë për opozitën në qoftë se pas 14 majit do kemi socialist në Durrës, socialist Tiranë, socialist në Elbasan. Nuk katastrofë. Nuk thash se është kjo katastrofë. Jo. Fal, të lutem. Katastrofë është të ushqesh iluzionin që përpjekja për demokraci, përpjekja për zgjedhjet lira dhe për ballë një regjim mafios është e pashpresë. Kjo është katastrofë. Dhe unë, zotri, kam eksperienca në politikë të hershme që nga 10-tori 90, edhe në periudat të tjera, ku njërës e kështë në umur shpresën për ndryshime,